Të gjitha replika i ka pos. Të gjitha replika i ka pos. Kuvendit Glauk Konjufca, të nderuar koleg ministra, deputet, të nderuar qytetar, teksa këto ditë shënuam 2 vjetorin e marrjes së përgjegjësisë për udhëheqjen e vendit, sot kemi të drejtën të numërojmë, krenohemi me angazhimin, punën dhe sukseset që i arritëm bashkë si qeveri për të mirën e përgjithshme të shtetit tonë. Besimin që na u dha po e trajtojmë me punë për kushtim, duke i qëndruar besnik parimeve të premtuara të qeverisë së mirë, duke ndalur skemat korruptive shumë shkallëshe, duke ndalur degradimin socioekonomik e sociokulturor që prodhonin varfëri, frikë, pasiguri për të ardhmen, që zhbenin nga dita në ditë vlerat tona kombëtare të ruajtura me xhelozi sakrifikuese ndër shekuj. Të nderuar deputet, kur 2 vjet më parë nisëm punën e Ministrinë e Industrisë, Ndërmarrësisë e Tregtisë, gjetëm se aty kishte bërë stazh një keq menaxhim e keq përdorim, të cilin edhe pse e shihnim me sy dhe e vërtetonim me dokumente, shpesh nuk arrinim ta besonim. Gjetëm, i anulluam dhe i dërguam në prokurori shumë veprime të dëmshme të së kaluarës, duke filluar nga sektori i naftës, duke filluar nga skemat e granteve dhe më shumë. Rezervat shtetërore ishin pothuajse në gremin. Ne gjetëm edhe kështë përdorime në rezervën shtetërore që ishin zhdukur 2.519 ton grur dhe asnjëherë nuk ishte adresuar kjo vjedhje, prandaj përmes organeve të drejtësisë u kthye sasia e grurit në rezervën shtetërore dhe për më shumë për 2 vjet kemi rritur për plot 30 fish rezervën shtetërore dhe do të vazhdojmë të rrisim bashkë me to për të rritur edhe sigurinë e popullit tonë. Gjatë këtyre 24 muajve mbështetëm 268 biznese, 40% gra në përndësi të grave, pra me 11.2 milion euro për ngritje të kapaciteteve prodhuese për eksport, për teknologji të avancuar, certifikim, trajnim e digitalizim, çfarë s'ndodhte më parë. Sepse ndihma ndahej me porosi, e përfituesit i dinte qyteti e fshati ende pa i shpallur thirrjet apo emrat e përfituesve. Adresuam shumë problematika dhe nga ato që ishin në pritje për vite e vite, sidomos të tilla që kishin reflektuar negativisht në raportin e marrëveshjes së stabilizim asociimit. Vijuam të punojmë edhe në plotësimin e zbrastirave të politikave kombëtare për industri, tregti, turizëm, inovacion, ndërmarrësi, mbikëqyrje të tregut, mbrojtje të konsumatorit dhe kornizën legjislative, duke miratuar 16 ligje e 35 akte nënligjore. Për transformim gradual të Kosovës në një ekonomi me të ardhura me të larta, me shfrytëzim efektiv të thesareve tona në vlerë të lartë të shtuar kombëtare, për rritjen e mirëqenies së qytetarëve hartuam strategjinë për zhvillim të industrisë dhe mbështetje të bizneseve 2030 dhe strategjinë e turizmit 2023-2030 dhe tani jemi në proceset të hartimit të strategjive tjera, një modus ky i panjohur në të kaluarën e afërt qeverisës së vendit. Zvogluam barrën administrative të të bërit biznes, përmes thjeshtimit të procedurave dhe uljes së tarifave për leje dhe licenca në disa sektor. Leje dhe licencat për produktet e naftës paguheshin deri në 5.000 euro e i pëshin vetëm për 2 vite, ne zgjatëm në 6 vite me vetëm 50 euro pages. E për lejet licencat për produktet e duhanit që i pëshin për 2 vite, paguheshin deri në 20.000 euro, që më shumë ngjani një dore të zgjatur mbrenda xhepit të ndërmarrësve ton, tani kanë afat 5 vite dhe paguhen vetëm 55 euro. Me miratimin e ligjit për tregtinë me produktet e naftës, ligj ky i pritur për më shumë se 10 vite, rregulluam dhe rritëm mbikëqyrjen e tregut me ndikim pozitiv të hyrave shtetërore, duke licencuar 98% të operatorëve ekonomik për shitje të karburanteve. Në vitin 2020, as 50% e tyre nuk kishin licenca. Ligji i ri për inspektime solli reforme në shumë pritur, po ashtu për 10 vite, për rregullimin e tregut dhe mbrojtjen e konsumatorit. Realizuam brenda 2 viteve 6.021 inspektive, ose 85.14% më shumë krahasuar me vitet 2019 dhe 2020, duke mbrojtur tregun të konsumatorin me largimin e shumë produkteve mashtruese. Nëzorem 190 vendime me shqyrtim të kundështimeve të markave tregtare dhe i mbyllëm këto raste të pa adresuara që nga viti 2013.
revokuam licencat e operatorve ekonomik të përpunimit të naftës, katër operator që të përpunimit të naftës dhe reguluam çmimet e naftës kundrejt praktikave të padrejta tregtare. Dhe për t'ju gjetur qytetarëve në situatën e rëndë të krijuar me çrregullime të importuara të tregut, miratuam ligjin për masat e përkohshme të produkteve themelore në rastet e veçanta të destabilizimit në treg, që mundëson të regulimin e marxhave tregtare dhe marrjen e masave tjera mbrojtëse për konsumatorin për furnizim me produkte themelore dhe në harmoni me obligimet e marrëveshjes së stabilizim asociimit. Por, ky ligj u bllokua pas dërgimit në gjykatën kushtetuese nga LDK, duke u pamundësuar qytetarëve që shportin e përditshme ta kenë më të lirë. Nisëm dhe përmbyllëm negociatat e marrëveshjes për plotësimin për pjesëmarrjen në programin Tregu i Përbashkët i Bashkimit Evropian prej 4.2 miliardë euro për periudhën 2021-2027 përmes të cilit bizneset tona mund të aplikojnë për përfitim në thirrjet e hapura. Dhe tani jemi në prag të nënshkrimit të kësaj marrëveshje. Nisëm negocimin e marrëveshjes së tregtisë me vendet e EFTA-s, Norvegjinë, Liechtensteinin, Islandën dhe Zvicrën për rritjen e shkëmbimeve tregtare. Kosovën e nxorëm jashtë orbitës së vetknaqësisë provinciale, duke marrë pjesë në 15 forume ekonomike me vende të ndryshme të botës, e nënshkruam 10 memorandume me qëllim bashkëpunimin ekonomik bilateral dhe nxitjen e investimeve dhe rritjen e eksporteve. Për më shumë, ne përkrahëm 708 produkte ose 400 linja të produkteve madhra dhe shërbimeve në vitet 2021 dhe 2022, me gjithsejt 15 plus 3, 18 panajire, duke i dërguar qindra biznese, më shumë se 150 biznese në tregjet e ndryshme si në Austri, Angli, Greqi, Gjermani, Zvicër, Holland, New York, Spanjë, Francë, Chicago, Poloni dhe vendet e tjera. Sa është më rëndësit përmendet rekordi i eksportit të shërbimeve që kaloi mbi 2.5 miliard euro në vitin 2022, që paraqet 32% rritje nga viti 2021 dhe 153% rritje nga viti 2020. Rishikuam zonat ekonomike që tani me ligjin e ri thirrën parqe industriale dhe investuam mbi 3 milion euro në ndërtimin e infrastrukturës në parkun industrial në Lumadh në Vushtri, në Shirok të Suharekës, në Budrik të Vitis dhe bëm marrëveshje të reja për zonën e Lipjan e në Opterush të Rahovecit. Dhe tani edhe më shumë me 5 milion euro do të shtojmë edhe për krahjen për komunat tjera për ndërtim të parqeve industriale dhe parqeve teknologjike. Për herë të parë, Republikën e Kosovës e prezantuam plotësisht të barabartë në mesin e 192 shteteve në ekspozitën botërore Expo Dubai 2020, ku paraqitën vlerat e resurseve tona kombëtare, ekonomike, kulturore, dhe kjo ekspozitë botërore kishte numrin e vizitorëve në 24.1 milion vizitorë, duke e faktorizuar shtetin tonë dhe më shumë. Të nderuar deputet, tani jemi në gjysmën e mandatit 4-vjeçar qeverisës. Sfidat deri këtu ishin të shumta dhe largimi i rrëmujës që na u shfaq para syve kur filluam mandatin me plebishit popullor po largohet me shpejtësi. Tash me lehtë do të realizojmë ecjen tonë duke krijuar kulturën e re në Ministrinë e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë për dobinë e në shërbim të qytetarit. Andaj, mbështetur në objektivat e vena, kemi hartuar planet edhe për vitet në vijim. Me lejonit t'ju them me kënaqësi që shkurtazit ju paraqes edhe disa nga detyrat ambicioze të vitit 2023. Përkundër rritjes enorme të rezervave shtetërore të mallrave që kemi bërë, pas shtimit konstant do të vijojmë edhe me hartimin e procedimin e legjislacionit përkatës. Zhvillimin e ekosistemeve të inovacionit në ndërmarrësi do ta fuqizojmë me ligje udhëzime administrative, por edhe me krijimin e strategjisë kombëtare për inovacion dhe ndërmarrësi, gjërsa në zbatim të strategjisë për industri dhe strategjisë për turizmin. Në mesin e plotësimit të shumë ligjeve që jemi duke punuar dhe presim të miratojmë brenda aktiviteti, edhe ligjin për mbrojtjen e konsumatorit në mënyrë që qytetarët tonë të shtohet siguria e të rritet cilësia e jetës. Inspektorati tregut do të vijoj edhe këtë vit të përjetoj dobin e nisur reformuese edhe me krijimin e ligjit për inspektoratin qendror për mbikëqyrjen e tregut, por edhe me ligje akte tjera. Për ngritjen e kapaciteteve në inspektoratin e tregut do të rekrutojmë edhe 28 zyrtar duke organizuar dhe trajnuar shtesë në mënyrë që
të fuqizojmë profesionalisht të përgatisim konform kërkesave moderne profesionale. Mbarvajtjen e punës dhe kompletimin e infrastrukturës juridike do ta plotësojmë edhe me miratimin e disa projekt ligjeve, ndërto edhe për investimet të qëndrueshme që tani është në kuvend. Nëse ka mundësi me përfundu ministres edhe po shkojmë tash se kanë disa obligime. Po, një minutë për ministrin. Është mirë, pra ndër të tjera për një minutë po përmendi vetëm finalizimin e strategjisë së turizmit që është në proces tani të vlerësimit buxhetor, që do të nxjerrim edhe 7 akte udhëzime administrative që presin direkt këtë fush, prekin direkt këtë fush dhe po ashtu për në interes të rritjes ekonomisë. Për më shumë do të kemi licencimin e agjencive turistike, autorizimin e regjistrimit e udhërrëfyesve turistik, kategorizimin dhe klasifikimin e strukturave akomoduese, krijimin e platformës së përbashkët Kosovë-Shqipëri për krijimin e regjistrit po ashtu të turizmit, që janë disa nga detyrat që ndërshmërisht me kënaqësi do t'i bëjmë këtë vit. Besimin që na e ka dhënë qytetari është vullë dhe nderë për ne që të na obligon të jofsh problem duke u kthyer e forcuar shpresën e bindjen se me dobishmja është realizueshme çdo vit.